Neste televizionit First Channel, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin e dytë të kësaj sezone, It's My Love. Ju mi thonë që kadal, gjithata që do të parashitë, ne do t'i studiojmë, analizojmë dhe do t'i pranojmë nëse javlenë për këtë emision, ata cilë dojnë me qenë pjesë debatave, me qenë pjesë dashurive, me qenë pjesë e intrigave e shumë seneve tjera, këtu e kini vendin. Mos rini anë e ekranit, po hajdeni këtu, boni kolegë me ne dhe të avujmë një emision bukur. Sonte me ne, do të filloj mas pari me analistat, sonte e kemi edhe Antigonën. Antigona, përshëndetje. Si po ndihesh në të njëjtën karrig në sezonën e re? Po mendoj që për fillim, po du më ardhë me ju pa i herë si musafir, me pa se si keni me mu duk, kështë të farë energjie po më jepni. Përgjithsisht kam pas shumë pytje, pse s'jame, edhe kam pas nevoj morale, etike, ndaj publikut, aty në të cilë nuk në kanë shgënyu asë një herë, dhe gjithmonë kanë qenë pro këti televizioni, cilë gjithmonë i falimderoj për gjithë për krahjen edhe emocionin që na e apin gjithmonë me feedbacku në tyne. Kështu që unë jam këto për mi kallëzu publiku që këto jam. Mos u thotni, a jam këto, a mas kamerave, nuk është më rëndësi, kryesore këto jam. Faleminderit Antigona, me ne sonë të është dashi, dashë si e? Mirë, valansete. Si po kalën? Mirë, shumë. Sonë të s'kime mujtë me full faqëllirë, se ki konkurencën këto? O, bre, sëtë. Shka, nërvaz jam bo që e poshë Antigonën, po si të qofë në është... Gëzushem kër erë në emision në partë, a veqë në analistë i pasna me full faqëllirë, më knaqë, me full shka du, po... A përshë nuk është... Ska lidhë. Po, bre, është ska lidhë. Qesë mas kamera. Sonë të me ne i kemi edhe kandidatet. Qa ki? Si ke kalu mas emisionit parë? Unë kalu shumë mirë. Tu kanë shfaq vajza, tu kanë lemru vajza. Valla, po... Ki pa ndër në ikon? Da që besani, da që më po bëllë shumë. Bëllë shumë, okej. Bëllë shumë, kështu që pelujnë a përmavunë ndërku kalëzaj. Drilloni këtu, drilloni, si e? Këtu e valonë, mirë. Si po kalonë, mirë? Mirë jam, sa t'jem ma në regullë. A u mësove me full me mikrofon se problem? Po mësove, dhe qatë vjeshen për... Ma herët ato se thëmë se po përta së rëmë. Ani, kime nga kalzumë asë në vjërshën që pëse të kujtohet. Okej. Se nga kalzove që ati stojnë që mas pare mikrofon kifë nuk kërë ka thonë vjërshën e pitas. Kërë ka Allah, vjërshë pitas. Si e, a e mija dojmë? Mirë falimderit, Valen. E përshëndas Antigonin që pas në mësët këto, edhe që the përdoshin i tutët Antigonës, mës me konë Raoli Barcelona bën fejsë, kështë që sotë Raoli Barcelona së kërka, kështë që... A te në kopshin këta roli e Barcelona, unë jam Pierluigi Collina. Referi. Mira. Përshëndetit Valon, mirë se erdhë Antigon, përshëndetit Dash. Mira, një dënim të policis të akum lonë. Po. Të dira. Kesh ka këtu aksident në emisionin në kalonë me ekipisht autostradën kajtë. Inshallah po pështem. Gjithmonë njerë kërë është të vëzit, shkon rrugët vetë, a i tjetëri, vjen rrugët vetë. E jo, mi thonë dikuj, ti shko rrugës teme, unë rrugës tome. O, zëti ma. A, i buhit, a? Nëjse ka që t'i gabim, ku është dinimi, a ka mundësi me morë? Qa ty është, dinim e ki. Okej. Mi pi dy voa, si dinim e TikTok-i. A pagohet me gjoba, po pagohet me cash? Jo, me shkuja. Kërsoja u bovja. A, okej. E kjena përgjë. Njerë, sonë të kemi hyrje të reja, kemi kandidat të ri. Javën tjetër do tjetë maksimumi, ata ta keni të qartë dhe të boheni gati. Sonë të pofillojmë kështu pak me amëlsina edhe... Shnet! Qyshin anë ku djemë që s'po ka vojsë për ta se mira dishka si ju ka mush synin. Shem kanë thonë maskenës se këtu kanë thonë. Ja për bëhe i gara. Edhe që shka thonë mira ku e në burrat, do t'ju plecojmë ka pak dëshirat. Po ajo. Në ngijet kërë valëm e shti nëtë burë, rafë kjesë në ngijet të burë. E pa ngishme. Veq e këshyrë vejtën, a mështë të falë për më, okej? Në e këshyrë vejtën, normalë, unë du shumë femën. O shte drejta jam a zgjili burë njo, a zgjili një qenë, për juve nuk është e legjikë që me nuk i të senë. Okej, të i shola e zemë, mas pore atë burë. Në stani i ne kam vetë për natyres. A për natyres? Nuk kemi zgjedh për takime dhe për që ata po të sëlmojnë. Ashtë koha për muzikë. Konga hitë si vjetë që ashtë, e dini të tonë. Po thëtë Daja Dashnër,
Gona dhe Valoni, oj publik, për herë të koftë emisioni. It's my love. Do të shkojim me kandidatën e parë person të që vje direkt nga Mëma Shqipëri, sigurisht do të njini, është Sonte Seida. Me Duar Trokitja. Si e? Mirë. Si pëndijesh? Shumë mirë. E di që ke emocione? Po, kam pak. Po, emocione gjithmonë janë kur e pyesim dikën në kombë dhe ja nisin ato kombë dhe. Unë kam që shpar që dritëm e tërë. Por, gjithsesi është ambient ngrohtë dhe ambientohet shumë shpejt këto. Të pëlqen Kosova? Ke qenë më herët në Kosovë? Po, më pëlqen shumë. Janë njerëzit janë shumë me kulturë dhe shumë të mirë në Kosovë. Opa, edhe kam pasur shumë eksperiencë të mirë këtu. Edhe pse jo, mos të jem dhe në këtë televizion kaq të bukur. Pse ke vendosur më ardh? Të them të drejtën, edhe për një eksperiencë time, për më shumë. Po dhe diem ti shohim njerëz sa do na e rrëmbejnë zemrën, se gjithmonë ne femrat jemi më të aftë ja rrëmbejmë zemrën. Kështu që ti shohim njerëz. Ju dini që ky emision më tepër ka debate po, mes po. Gjinive, edhe në mes të moshave. Edhe kjo është po. Një arsye që unë tentoj më shumë se jam pak karakter më i butë, më i shet dhe dua ta shoh edhe pak vetën se sa e aftë jam. Të shohim me debatet e cunave. Pak problema me djemtë të Kosovës. Se problem? Jenë pak ma të rëmbyshem, në vanë se me të rëmby zemrën, pra. Të rëmbejnë ma betën. Një eksperiencë e bukur për mua, pra. Ta shojmë. Antigon? Si jeni? Knatësi me pas një vajzë ka është ambel në studio, pata rastin, me nejtë me ta edhe në mra pasken, më la përshtypje shumë me edukatë dhe sjelje. Faleminderit. Jam shumë e lumtur që je pjesë e emisionit, mirë se vjen. Faleminderit. Dashi? Së di, mu më dokë fillimisht që patë emocione, po më dokë besaj që i largunë emocione. Po, ta një ndje më mirë. Ndjetë më mirë. Vjen nga Tirana? Po, në Tirana. Ke pas përvoja televizive? Po, kam patur. Kam do thonë se ki problem, je, i ke kry ato problemet të po. Po, i kam bëllur ato mua vete tani. Okej, okay, atër. Faleminderit. Me Duar Trokitja. Djem? Edhe ju djemani e... Kamira, qini të po. Vajzat po vinë, do të vinë edhe të tjera, do të kemi opcione plët, se kush do të jetë fatlumi apo fatlumja, do të shojmë. Si ju duket e kandidatja re? Se Ida? Shumë simpatike, shumë elegante, vishë të kishë edhe. Të faleminderit. A besën që mund është mja rëmby zemën? Nuk e besaj. Nuk e besën? Nuk e besaj. Se? Pse është i sinqert, djali, kalzon që e i pa zoti. Do me thëmë t'i zdi me rëmbë zemra, po pse je këtu atër? Po jam morë, qëtu si për gjuna. Si për gjuna? E po se është vendi për gjuna këtu, besoj. A po t'pilqenë e ty? Jo. E zdi me rëmbë zemra, qka e thashën e para teje? Qka po qa me t'pilqy kur t'i zdi me rëmbë zemra? Po qësh duhet me rëmbë? Po duhet t'i shtipa... Po shiet pëlqimi. Vanja, ata kush ai fatum? Po, shëndetin jam fatumi. Si? Ai lidh. Shëndetin jam sa ide. Desha më bëni kompliment nëse baklova i shkon njëri se ku kena. Edhe shoqër që ka ardhur dhe inshallah vin si kalo më shumë treja se do të që më të madh vjetra pak po fluturojnë e tash ka ardhur koha dhe ato me atërun në tokë. Po, duhet tash këtë për ty fatlumën. Po. Ta shohim qysh, në këtë rast nëse njëri u dhe më thonë femen, baklava kësh më konë njëri femen është... Po, se Ida, po. Në këtë rast ti vetë vetën po shesë si pirun? Si këgjishka? Jo, o njëm qaj që e kam pirunin dore. Duhet të dikë jo, të ndrosh. Jo, tash më së ndro. A je pjatë ati, a je piruni? O, për të isha bo pjatë e pirun. E po nuk më përqejnë djemët që je për shumë shpejtë. Nuk u ja pa shpejton, ta vishë po dokës si baklovë, si baklovat jo rollë, po kur okay, i përbajrami ho mëshëm. Djem pa përvoj, bre, djem pa përvoj, thujnë koftë kjo baklovat, thujnë unë jëmë orra, unë jëmë orra jaran, orra fort, mrena në baklovë. Dhe kujmë jëmë qukë. Drillon? Co kje baklovat, duhet me konë diku shërbeti. A di me shërbeti? Shërbeti, shërbeti. Jo, shërbeti. Jo, me shërbeti. Kamaljero, kamaljero. Ani dhe me shërbi bakovë. E krejtë. Më falte. Krejtë jam të livë dumë, thënë që je bukur, po... Edhe nuk më të ishë mirë Kosovën, kur flasin kësho dhe... Do të mësuar, do të mësuar. Do të herë me fjallet.
Ndjes. Mu nuk po mdukësh me e bukur se mira. Nuk po duke me e bukur se mi ma futi. Në pak këto drejt, shkon shumë e mirën. Për shtotën, kështu komplet. Për shtatë shumë, këto drejt. Brilon, nëse Seida është baklava, mira, shka është? Banan. Se a banane. Po ta ka i ka shumë banane në ty. Jo, me zemër, nuk ka banane. Nëse kjo është baklova, mira, është që shi jam bi turta. Po shana i gjithjetës banane të mërë. Shi jam bi baklova. Qërshim bi baklova, pas da ne imbi turta dhe pove, qërshim për mi baklova. Në është ajetën tenja për mi baklova, kërë qërët kërë shkasht. E kam po një recept ose një marifet, që po hajt baklova me akullore. Po të fka me pravu. A që ti me e provu, se së më duke të da që aftë, jam këtu. Për mirën e të javë, pësë. Si me ndonë me provu, e të baklav me vete? Folë drillon, mësë po mërë ftyrën, drillon. Kanë ordit e mira. Ua drillon, folë bre. Ja, unë kam baklava, unë kam ndër i gjithë tjetër se me baklava. Aja baklava ma kullurët, duhe shi e më shku. Je për tri leqë. Ja, për shi e ajo baklava me torte, me akullore ata, do është më shku të opal dent. Mi ndrejsh dhonë të atë, që më së më tupi dhonë të pej akullores. A u këpëton, specialion. Atër edhe në kofë baklava më orra të paqëru në hish, dhonë të fort, a the në hanë. E një mirë, shë e kini punë, bra, po lodhja. Folë më drilon. Alo, zdi, valeve që ke qika i paska shumë dësyt. Kështu qikimit. Jo, paska, veç duj paska. Unë e sa përshon, vajza e shtini me njëherë loj djemët? Po, e shof energjin që djemët fillun me u aktivizu. Disa luftojnë me ego, disa tjerë luftojnë me përullje, disa tjerë me humorin e vetë, se cili luftojnë me atë qka posedon. Mendoj që se Seida, po? Seide. Seide është adoptu bukur, edhe shof që është e gatshme me bashkëpunu edhe me bo debate me djemët, më pëlqenë shumë. Vetëm e kisha pas një porosi që vajzat nërveti me kalu mirë, sepse mjaftushëm i kemi kundështar moshkujt, kështë që mirë është vajzat me pas një solidaritet në zveti. Ka rumë dash, këtu Antigona, kjo gjithë vajzat këshymi bo shoqe me... Po që fse bojnë shoqe këtu Antigona tërë... Nuk përlojnë për djemë. Jo rasisht unë jam gana vajzave, kurse dashin gana djemëve. Po edhe dashin në vojzat atë, ja. Na, po jesu më kërkoj. Mirë e thava, në. Ashtë problem nëse këto e qojnë mirë, i vjen keq për njëna tjetër në me deshme... Antigona, që sa se zona dash lufton që vajzat më shku me zveti mirë dhe me mbrojt njëja tjetër, në është gogja feministe kështu. Unë e mënoj që ju burrat jeni solidar, mjaftushëm në veti. Mendoj që të vajzat mungon pak ajo pjesë dhe duhet me ekzistu sepse vetëm vajzës ja din hallin. Ju djemt nuk na i dini hallet neve. Prap se prap, unë kësha thonë, nëse këto e ka një pëlqim për një djallë, nuk du me posë që shëri me zvete, apo këpëton se i vjen që mi renit 100 djemë, këto dhe mësë me ditë... Dash, edhe pse... Se i vjen... Jo, asë si, po nëse dy vajzave i pëlqeni njëti moshkull, nuk është diçka e po përdiqme, ndonë... Ase është në dorën e djallë, vendosë se kë gotë do zjedhe, kështu që është diçka që zhidhet. Po ideja Antigonës është vajzat mos më shty me zveti... Nuk duen dy vajzat me bo luft nërveti, pëse një djallë nuk vendosë. Unë nuk bëj luft për një mashkull, në mëndë që aji mashkull nuk e bëzhidhja. E folja me për puna e dashit. Puna e dashit që tha, po menoj që dy femna nëse luftojnë me zveti për një mashkull, menoj që të dyja kajnë hupat bëtej. Seida, ti për shambull... Seide. Seide, se pak e më rizoshëm. Me posë shoshtime një konkurin të këtu, a nuk lufton për një moshkull që thë të nuk luftoj për dashnija? Shiko, unë luftoj, por në momenti që shof që edhe mashkullit lufton për mua, jo, mashkullit luftoj dhe për mua dhe për vajzën tjetër. Për mua nuk është dashuri kjo, apo jo? E vërtet është për në të pyta, nëse ti bo shoqe me mirën, edhe të pëlqen në i moshkull, pa morë prasysh kush vjen konkurenta këtu tjerë. Unë nuk kam ardhur këtu të bëjmë shoqe me asë këna gocët. Asë me mirën, asë me vajzë tjetër që do vim më vonë. Po të vitë sa the porzit nuk do të luftoj. A duhet me poshë është një që me egzistu respekti?
A duhet me pas shoqëni? Shoqëni që me ekzistu respekti. 50-50 me ndoj, por shë... Më ndoj që kjo përgjigje vinë më bodë të shpije, më shku me më nuj, një në masë të marë, se di që është parë që i ka më nësë, se pas në mësu që të mësim, më. Pa mësimi i fundet, e kur në kanë spjegu që to... Pa marë pasysh, nëse jemi në një ambient, ku do që t'jemi, qofta jo edhe kafene, ekziston një farë respekti për, edhe për njerëz të cilët nuk fletë më pak me ta. Tipse e ke përboll një tavolinë dikon tjetër, kush do të qoftë ata, nuk ke mu sjell me mirësjellje dhe me respekt ndaj qasaj tavoline, sepse e ndani të njëjtin ambient. Ne jetojmë tokë, rruzullë toksori shumë i vogël. Po, vajzën e respektoj në kafe, ku ndo që ndodhëm, këtu jo. Këtu, në regull, se cila shef. Këtë jotja. Nësa, për shembull, i bjen që kanë ndërhyjë me një lidhje. Do të me respektu, pa po pas isha ki shoqe, si ki shoqe. Ashtu i bjen, nëse në në tavolinë jemi... Kjo këtë baj jo me lidhje. Kjo i bjen që ti e me femnën tonë në tavolinë, edhe vjen një femën tjetër dhe gjuhet ty edhe ty duket normale e puna, po? Kjusha, a duket normale? Dhe më thanë, ekziston një farë respekti, edhe pse s'jemi t'njejtë në tavolinë. Dhe gjem, ti më varë prej personi, së nëse dikush ka dhe në kosë pëlqim, apo problem. Po normalisht që më varët. Nuk me janë ndalu pëlqimin, dikujna, po problemi që ti sa je për rast. Kush? Unë për shambull, së që e mërë si shambull. A tja unë tash, tja, a tja unë. Nuk ka probleme. Ose e kundër ta, ti e me femë në tavolinë edhe vjen një moshkull tjetër edhe t'ullet ty në tavolinë. Për shembull. Po, s'mund me bëhet kërkosh. S'mund ta po. Ja, s'mund. Okej. Okay. Jo, jo, në karrik, në karrik. Qofse un jam me dikon me tavolinë, domethënë nuk mund të marr kërkosh më mul tavolinë, karrik ulet, po në tavolinë jo se mi thapiet e bukën e kërkë. Problem. Se lo kërkon më mul tavolinë. Apo për drelën kallzo? Jo, më kesh. Ai një mirë për shajkin. Ekziston një farë respekti ndër njerëzor. E vërtetë. Ekziston. E tash mira. Si po ndihesh? Ke pak konkurrencë? Juroj mirësartë, ja. Jo edhe dishka, po djem të i herë kështu ashtus, ke thonë me pru burra, ke thonë. Burra. A me dojnë nga që dhejnë burra ta që... Ja, ja, për të kalzeo në i herë ty, nëllë, se për ty nuk kom e pru kandidat, special kom e ta pru një. Hajde për hajde. Se e zesh, pe in TikTok herë. Kom për ki qef me ta pru, vish ta shoku shon live. A më i me zgjedh? Po, këzokin? Jo. I martun është. Lëzim jashori. Ame me po kështu, kështu me po edhen. I në gjemi ti këta. Ja, me së si njën është. Alex Vishen? Jo. Jo. E më si qopen? Jo, si i martu. Jo, i martu në dhe më si qopa. Do është jo analist. Ko? E më si Beka? I martu në. Gjilanasi. E, që ata po. Ha, që ata po. Qërra. Vesh lidh na me ta, inshallah më ata nën lojën. Inshallah po korrjet. Sa për lojë, sa më një ditë. A je? Sa i gjibund? Hadi her dhe në studio që të gjilanas. Hadi her dhe në studio se ka kërkesa për qikave, bëdojnë me të palë live, jo një lojë më. Një na qikë, jo kejtë. Një na qikë. Një është, po është. Sa për e qenë e ka bonona. Esë këtu i herë. Eftojmë s'kenë gjilanasin. Fidoni! Mirë nova, përshëndetje se je, mirë përshëndetje, mirë rrasës, ka pak që përshëndetje, se jene, si kaloni? A kokë në njësoj si në lojna? A që është, jeshtë në ndryshon. A dhe ti, ja, është një kokë, ma bukë është, o ma vata. Përshëndetje shumë. A dishat këmë tirë? Urna. Kem kërkesa për i mirës me qenë pjesë It's My Love-it. Okej. Okay. A mund është marrë edhe me qenë kandidat. Kështu analisë mund është më konë se... Përshëndetje. Do, shë është edhe Antigona. Respekte. Pa, Antigona në pëngja? Po, për, e shqoj e kim po edhe këtë në emision. Kështu që respekte për gocat qunat. Po, mu i me qenë, s'ka problem. A po ki qef më po o kandidat? Po, kush nuk ka qef tjetë një pjesë, një kandidat, kështu në napsirë më një tudi ka një gocë, kështu që është një... Okej. Okay. Dishka e mirë, mendoj. Është dishka që mu publikum kanë përsit. Bukë shumë, po e mirë. Edhe publikum kanë thonë amanet ku ti bish një It's My Love, mos në bjerë figura të TikTok u të kështu të njofshëm, po përdojmë figura që nuk i njojmë. Okej. Okay.
E kështu që ti për me qenë kandidat të amon, na do të organizojmë votim. Bukur. Do të votojnë publiku në faqën tonë të Instagramit, do të aqesim ma dëni me qenë Gjilanasi, Fidani, pjesë emisionit, apo nuk dëni. Votat e ju e bojnë kandidat ose nuk e bojnë. Na sonë të majmë këtu për debate, ti mirë lutë që zotit dhe bëni publikut amon ma bëni Gjilanasi, a përse në tjera, do të kujdeset vetë publiku. Okej? Okay? Edhe për çdo djalë që në tarëmën do të qyri me pru, mas pa i kom një vetë juve. Për qika s'ju pësë? Për djemë do t'ju pësë juve. A pajtoj janë digurë? Pa tjetër, pa tjetër. Dash? A i goti? Goti. Fillon tash 24 orë votimi në faqën tonë të Instagramit, këtu ku keni të shkru në poshtë, hini në story mund të votoni, e adoni Gjilanasin të jetë pjese It's My Love. Tonë këtë djallë, 2 metra djallë, bukur është të natë mirat. Ullë që aty me një sonte. Nuk o bashkë letë këtu. Ta dish, është diçka e mirë. Nuk është si në TikTok kur dilni aty, se keni kërkon të folni çka doni, luni që është doni, që s'ju pëlqen veç ja bëa aty blok. Unë e se më paloja, jam për lidhje serioza. Spënin dashi, më falë se mu që a bëtë vetën, u plohë, pa. Tash, nuk kina në atë para 3 vjetëve, nuk pa. Muaj dashi që u konaj që moj më. Pak me bërti, se vëllaj problem. Dashi ta përkëthej. Ha, që tha? Kja vajza i tha, apo da, mu e dhonë me lujt me ty në TikTok, se luj e dhonë në TikTok. Oh. I tha, nuk jam për loj, jam për lidhe serioze. Shihë, shihë. A petë s'kom një. Po. A është ma mirë se tre kandidat tjerë? Normal. Je lumë të reknoqën? Shumë. Qëfë se dvje rastin me zgjellë, dishka në takim të parë? Kësmet i parë, i për balmeja. E me të rëvuzu të parë? Më stanin të bratë pjesë. Nuk ka mashkull që refuzon femë. Nuk ka mashkull që refuzon? Që refuzon i femë. Jo, Allah, ko shumë që refuzon. Se, burnia u matë ka me refuzime? Ska burë para një femë. Se kanë modë vejën si burë, hala. Para ose matët me refuzime. Po, ska vogë për djemë para një femë. Se, pse? Pse, adhurim? Pse? Mira dhe në vetë pëse. Pasku me dhe gjeloza këto, a? I ka qitë pak poshtë djemë, kjo herë në kalu në ka thosë kur do më na pru burra këto. Pa, mi, ku jam burrat? Në një mësaj, po mi ato. E tash këta e në prejkë, pak e në pak jetë nushë. E në prejkë, është mëndimi zoj, dhe një ljërsu. Ju ka bo pak mira logout, e tash s'pigjojnë pasfordin e zemërës e mirës, edhe... I ka hub, vala dika, si dika. Ka hub, dika. Ka hub. Tema shumë e bukur, tema shumë e bukur se e qelet. Cak i drilon... Po, po më nëjse mira, mira ko qef shumë e konë vëmendje. Ashtë në regull, tem shumë më interesant të pëmdu këtë se vete qelet. Ashtë në regull, një mashkull me refuzu një femën. Po. Pse? Pse nëse se pëlqen e refuzon, nuk mundon me pajtu nëse së më pëlqen. Normal që refuzaj. Pajtu me dhëmë këtu. Nëse më pëlqen, edhe për shtotna me dikën, normal që e pranoj, po nëse së më pëlqen, edhe nuk du me shkaktu diska asoj, thëm që e refuzaj, së të pëlqen. Refuzon. Qysh edhe njerë? Refuzon, se për ne do shmendi që nuk jetë tipi e për vetë. Musë kështë të full për ty e mi. Ok, edhe o fjolla për ne qika, se no jena shtu. Do me thonë, na kena orë me bu takime bashkë. Ty s'kesh të full, balonë në mbonë e pyke. Po, ok, alonë e për të bëj pyke ty e. Në duhet me ranë, është e nuk kuptojnë. Në mbonë e pyke, është, a mundet moshkën me refuzu një femën, nuk mbonë e pyke për juve dy jo. Një femën, alë të kjo orë, në pikrisht në venin ku dush me zgjith femën. Nuk e di kur paske ciklin, a qa paske për mas. Nuk mbonë e pyke për ty. Ok, të edhe. Jo, pyke ke, sepse ju e njësët këtë punë, që du me thonë sështë kjo, ju e njësët këtë punë. Jo, të më bunë e pyti, a mundet një moshkën me refuzu një femën? Po të si teme përgjeshme, po më stuj, pëse po lidhësht se bashkë kësaj? Ama, unë absolutikisht me mirën... Që atë të kishtin heke, veç absolutisht, absolutikisht në humoreska kanë bërë, absolutisht. Ama, me mirën, kur
me anë nuk më shka me takim se kam domo. Mos bën më hegore. Jo, mos po bëj. Mos bën më hegore. Jo, është 6 vjet më i vogël se baba jam, pra arsye nuk janë mundsin, se ju shënoj. 6 vjet? 6 vjet më i vogël se baba jam. A, nuk e dim aty, s'është më. Valloj so për ata, unë e pishon në për tole tyben, njëri 70 vjeçor me famën 20 vjeçor. Ato janë sugar. E, ata spikan gat për mesin motel. Po, pra. Unë kam kogja gat mira. Shala e gjenë gru një ideale. Më duk interesant, Valon Driloni tha refuzon mashkulli. A ki refuzu në herë në ikona? Femna, kom refuzu, po është problemi se mu nuk kom lypën takime përveç se në TikTok. Në TikTok i refuzoj. I refuzon për? Nëse lypën me doli, thëm ju. Privat? Se? Se nuk ju besoj, Valon. A, nuk ju beson, dhe më thonë, nuk është i refuzon, ti me bomi po, ju kështë besu. Fuzon. A bënë edhe njëherë pyetjen. Sa kapi antena? Nuk dëgjova mirë se isha tu e ngu Valonin. Si e refuzon ti një femër? Si do e njofësh ti një femër? Thjesht. Si do më njofësh mua? Ti kam dëshirë me të njofë. Ti thjesht shumë i bukur. Qenë kjo shumë e ëmbël nga goja. A mirë se kisha refuzu takimin. Jam baklava pra. Mirë, shka duhet me plëcu, shka kushti duhet me plëcu një femën këtu, s'po folim për TikTok këtu, që ti me refuzu. Kushtet që me refuzu? Po. Shembull, një kusht për me refuzu është me konë me ndjemodhe. Pa. Mirë, që për këtu e dyjave, a mumet në jona me urë ti me refuzu në do njëra? Mirë, apo më do këtë shumë me në modhe. Ua, po ti diri tani i bërë komplimente mirës, mërë. Po thash që është e bukur. Si po duke më ndima dhe. Po thash që është e bukur, po bukuria nuk vlenë në gjitha aspekt. Po këta duke më shumë gjeloza dhe tashe e përzina. E vërtet. Nuk shkujnë amotrasia me një bukurin. Po se e tike që është parë që pa e përmë. Tashe dhe kjo boni komplimente, a më mdo këtë tashe... Besej Antigon që po pajtuar që si e tha Fidoni. Është pytje gjeluzia, djemve pse mira ju ka thonë. Jo, s'ka burra dhe po lifton Fidonin. Unë po shof se po më duhet mi përsërit që atë që ka thënë Mira javën e kaluar. Po? Ku meten burrat. Po? Se faktikisht burrave duhet me ju nxit interesimi kur janë të refuzum. Normalisht, biologikisht ashtu është. Nëse një femër ndërzohet me të parën, as një burr nuk ka me pas interesim. Kur refuzohet, e nxit interesin e burrave. Ajo është... Vërtetume. Këta nështë e ndi pak zhbërnum për asaj punë, pse i ka thonë këmë e dhe në tashë. Po, më rëndë, po. Burnia është që dikush që t'ka thonë jo, mas dy jove me t'kërku vetë me dalë. Ajo është burni, jo me thonë, ti m'ke thonë njëherë jo, edhe unë ty nuk t'lusë më kur. Se femënë si t'akon me thonë jo, jo burrave. Jo, bëna. Heshtë, shiko sa bukur që po, mu seriosisht nuk më kam e të hotri pëse mira ka thonë së më dok një burra së është me një misoj të ke fundit okay, në kërë ndje vetë në burra e të folë të nditën. A bë një burë me refuzu një femë? Po, bë me refuzu kur ajo femë më përshamu dhe the përshëtu më rena kërë. Përshamu, po? Po, halo para se me dole emisioni, si ka dole emisioni, e kom po mirën kofi me djemë tjerë përshamu. Nësën e marë këto seriosisht këtë në emision. Se ti a doshte, kur të kujet emisioni, a doshte më doa dy bota, një bot mashit, një bot përna të, po kuj emisioni pa jam, qik a djoj, qik, po shkaj qik ne, shkaj e të funë. Me respektu që të venë ku ullësh, që të ka ri ku ullësh, do të me respektu. A bave shpak me ndërhy se është edhe në tema që bave vazhdojnë. Nuk e kini të nalu me ju asnjoni për kandidatve me bo jetën i ju jashtë emisionit. Nuk e kini të nalu me. A i duhet që se gjoni për qim të oke. Që dalë kjetë të një, vë nuk e pranur. Ju nuk dalë, për dërësa jam qëtu zdalë. Ajo jetëa private. Ti ma ke jam mundësini s'ma jam kërë gjipë për qimë për mua në status. Unë e kom shpërë për qimë të arroje. Unë e kom dohë shkur diçka me ty për dërësa ti nuk ndryshën. Unë e s'më ndryshoj për ty. Ja bu një përherë, ja bu një përla. O, shit, hat. Edhe do shta një poezin nga Ismail Kadari. Femnat me një modhe, i respektojnë asë i vlezër. Ma shumë me ofendu se pak, që ta që pitoni drejtë me në modhe. Femnat me në modhe. O, nuk është problem se me një malsinja ja patina që se meritana, ku kanë. Vetëm pak të një poezin e Kadaris, hajde. Femnat, që jam me një mdoja, do t'i respektojmë si vlezër.
Dhe me thonë, nuk hup apet respektit, thjesht e ko zgjedhën e soj, le të vazhdo me zgjedhë e soj, nëse e pranën, dikur që shtu, i shola e pranën o zëtë. Ose në luftërën e për një femën që luftën mas kejtë butës. Qëto e Ismail Kadare, ka mujtë mi thonë, ose në klasë parë, ose që tash, ku mas jo smu, mas jo bosinit. Po dojnë në shka dojnë. Ti po do me ronë sy, vlo, unë po të kuptoj ty, ti po do me ronë sy me ta shprejke dhe i peqem vogël, okej, unë po të kuptoj që ka po do me thonë ti. Po unë e si adhurim nuk e pranoj, ti nëse do me mynë, po në mu me pranu, okej. Jo, vlo, po ti po dërzoa shë aksimoshke. Po zdërzoa në. Val, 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 a moksimoshke që dërzoji, po nuk jam në moshke, në një mburë, po në nuk dërzoa në. Ti është nuk umbelqen ti pjesoj që dajme një shimë quna, pik. Po, lërë në që Nuk ta ja prostin. Ama ja, ti mua as ma ja, se di. Po shihet mish. Na do ta diskutojm, po na dimi natën e madh që ka gjithmonë adhurimi, po s'ka faj, e dim këto janë varr edhe pasoja të qëndrimit të tyre në Ismail Hom. A vdi kanë do luftra të vjetra kështu mes vete që tash skin. Unë ta sqaroj qitan. Ti e ke po mirën me djemë tjerë në kafe. Vetëm pak. Emilianën, po, me të pak. Lutem. Komentu emra. Po e kom të sa emra. A të folit është unë apo jo? Ja, ndryshe. Falë antikon, po. I kom bëvle të bërë. Për shpytje po bëj. Po. Momentin që ti e ke pa mirën publikeshte, pas ke pa. Diku a ke pa publikeshte, privat se ke pa. Po, publikeshte, a ke pa. Po. E të sh... Ti e të vlerësu ose je të e gjiku për mes asaj që ke pa në publik. Apo? Unë që amë i me gjyku këto nësë pe gjykoj, ti është pëshët që s'ka ndryshu alasht e njëjta. Ti nuk e kupton adhurim, ti nuk e kupton fidan, vetëm pak s'lutem, fidan. Po së s'pëdu, lëftë të tepru. Pse ti nuk e kupton ako ma sotë dhe mas shumë vjetëve që jenë televizion, ku është kufini i ofendimit, dhe i ku është ofendim? Ti e të folë publikisht për motërën e dikuj, për vajzën e dikuj, e të thonë, ti për mu nuk je, sepse ti del me burra tjerë. Si delsh publikisht me burra tjerë, nuk ka kur gjotë keqe. Ashtë mentaliteti këti edhe stili këti për me ofendu di kam. Shumë bukur. Mentaliteti edhe stili. Kon. Ytë. Po jam i pasunë. Po prapë po të thëmë ke gabu derë. Si gjithmonë që po të thëmë, që po të thëmë sërishë. Në këtë emision, as i vajzë që e të kërku ti, nuk gjenë. Ishola e gjejbre. Jo në këtë emision, po në botë nuk ka ma dhe ishola nuk gjindën më vajzat e cilat nuk din me jetu jetën. Për që e të folë? Normal që e merë se ofendim edhe i dhënë, djali mi thonë si e burë, ose s'po të mdojkë një burra. Ku e vlerësën ti një përsën nëse e shë i e burë si e burë? Ku e vlerësën, që që vlerësën djemë... Po që pikre është i Romo Abedi që tha, unë e nuk e respektoj pëse del me tjerë. Burë që burë... Jo, bre s'ka lidhe ajo. Hej, ngëm në sekundë. Po. Burë që është burë, unë e këmë cekë edhe fillën. Nuk ta këshyrë ty të kalumën që a banë. Shoqni i kam jashtë. Po me gjdo të ditje të vazhdo atë kalumën. Për ty nuk kom okto, atë me ditë. Për ty nuk jam e gashme. Për ty nuk jam e gashme. Po s'ki me po me gashme kur për mu së në kom personalitet furta dhe jëmë burë. Pik të. Kaq. Këto janë intrigat. Këto janë intrigat të një shkendije dashuria, po shkendije pëlqimi mes të e dyve dhe gjelozijet një të nkonë për shkash prezencës Fidanit. Hajtë ti shala për vëtën poble mes me i Fidani e i një ratë. A bënë të fulli, a bënë të fulli, a bënë të fulli, si kuraj që të i gjerë. E kore anë në Fidani, se s'ka fulli. Se ndo është avish një pytje mundërlidhë me Fidanin. Fidani është vish adhurimit të i gju e pse kështu, e pse kështu. Fidan, a komën si të pak të në mjep një kompliment mirës, më si pëgjush veç adhurimit. Unë e si vira i bëna kompliment. Qëllën? Të dyja, s'ka lidhe. Po dhe na i bënëm komplimente. A të veç prato? Që ishte dyja, vëtë? Apo, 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 jo, jo, unë e veç po të thëmë, si pëgjush adhurimit, qka po fulë, jo. Jo, jo, po të veç me adhurimit po fulë. Po lënëm... Qa po fulë adhurimit, ty po të pëngën? Po, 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 me fitu loj ka... Jo, së është puna loj ka... Loj ka krejtë loj, po të se po lidhë është tim të jam, ovo, sa hini të alo mi dita së të ty po fulë. Andëgjëm e shpak. Po së po dëgjëm e shpak. Po së tema jo, dhe shaki që e në vazhë. Po është një diçka e kje që si qështu kishtë dokë më thonë ajo ti del me një qenë më falë shprejë. Po një letë më thëtë, bro. Po lenëm të... Ja, se të rritet meni ati, mashtlit, po a që ta. Penë nësë mi thonë u dalë me qenë o keqë, a mashtlit, vi që arrit meni, një... E, rritë e kamë,
pastaj jam shoncën ty, apo edhe çu. Po çata smirra me ty. Çu faleminderit. Okej, jo, jo më ran, o djem, më ran. Urdhno. Çu se duhet të më refuzuar sa në familja jote në televizor për cilën aty çu kish dog ti më të dhon ty na shpreh. Po shumë mirë, çu ka dog familjes. Soj, na prav kërë ka vendu kjo me, është kojtë jesë ko burra, jesë ko vësishtë. Kërë ki burra, po, kërë ki burninti? U e këm burninë me. Kërë ki burninë? U e këm burninë, në kry, e këm mes kove, ku du këtë e këm. Pa nuk posh burninë, po, ti nuk i gru që me të një burra, pry. Nuk i burninë. Mira, s'ki burninë. Pytin, ku është e burninë ti? Po, nuk ka burninë, o vla, oni ka burninë. Dejtja, e këthon ti, Emilianus burri jam, burri jam as djove, këthon së burr. Se ja ke prostin. Po, ja, ma mirë që ati që së ti. Më s'folim të nuk jemi një smajom, jemi një smajlov. A, jem të folë, kur folë unë, që të si absolute. Se të se publiku... Krejt dhe valë unë, jo vështë valë mi e këto adhërimin. Po, publiku nuk në ngonë 5-6 vetë kur folë, mësa ho se e i rinë këtë punë. E po të rastin kë, tash kë. Për temën, mas ne i pysim edhe vajzat për temën. Mas ne mui me bo replika temave. Okej? Okay? A bëni mashkull me refuzuj femen. Po valon, një mashkull nuk do me pru punën dhe të refuzimi, ose s'del heq, s'dal me to heq, se ti e shefat person që kime dal me to. Kështu one nuk e la takimin ec, për shembull. Edhe nuk e bi punën me refuzu. Po ti nuk tek... me njoft ato para. Pa problem, ta bëj se do ta krijon ata ne te vazhdo. Jo, s'po s'po thau heq se ti one to ful, kafte piu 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 piu. Kështu që kallxam ti mu ku çysh e dën ti çka çike mirë, për shembull, hajde. Edhe një herë. Çysh dal ti takim pa njoft. Po ne shoh dikon. Po për çfarë je këtu? Na njoft. Emisioni është i tillë për ta njohur njëri tjetrin. Me qiro ora. Ja, sonë jam dikor me. Ne duke bërë një diskutim. Po ti po diskuton me mua vëllai. Po po diskutoj se ti fol diçka që nuk është për mua fol çaj. Okej, çe mirë apo kam mirë, s'po dal pront takim me të më një. Po ne ku më është era ime e parë kjo. Po okej, do të herë por po më kopësh mua vëllai. Po pse djeg? Ti mos më ndonë me fitu pik. Po s'po kop ndonte mira, un kop na ku duhet. Pse lufton ti me don takim? Po s'dumë luftuar për të. Po ne pas luftu për të. Mirë mirë që kam një takim gati. Pse nuk thon ti me boni takim? Po nuk duan të takim ato. Ti po lau ty. Më duket se ke qenë gentleman, por tani ti vazhdo. Po dimë mision. Ni po, ky i dytë. Ti un jam era raport ti era dytë këtu. Pse s'ke vënë ato mundësive çfarë? Po, ka mundësi mund ngritën konfidone. Po, pse? Po vet ç'është ton. Vesh një sekund, kam e bo diçka. Ha, kam e bo diçka, jo kalzona se mu më... Jo, nuk kam e bo diçka, thjesht kam e thonë diçka. Mu më shmi bo se hi e milionia në kom këtë kohën. Jo, jo. Nëse pranon Fidani. Nëse pranon, Fidana pranon mund rritë në kom? A kje unë si vesh mund rritë në kom pak? Ha, a problem. Fidani, do me thonë, onë e djallin burën e dalë, e kum lyp gjatë, e ka gjatësin. Ha? I gjonë, qysh kum lyp? Qysh ki lyp? Familjar besaj që është se e kum ndjek. Ha? Edhe i shala bëhet edhe e njoftoj më tepër. Je perfekt në pëlqimet mia. Oh! A mu me të mullë djali se nga i dridhen kom pak? Jo. A bo me thunë ta falet? Dash, bën hesu. Që guximi femnave sot, dash? Po, tak, tak, e spikon shka po donë. Bërnesh. Bërnesh. Urno? I pëlqimin e vetë, Allah dhe kuftë. Sa i... Dhe a ki përshim për me kanë. E, kova kërë pysi, mjep dojmë, është në regull një femen me u refuzu për një mashkullë? Jo, nuk është në regull, se si do e njofi atë femër, se po flasë për pjesën e emision, për diri sa jemi këtu, është e mira që ti apësh një loja pësire femërës, ose mashkullit që ta njofësh. Pasaj ti e logikon vetë që është i duhurja për jo. Nuk mjafton një takim për shumë, po duhet shumë takime për ta njofur mirë. Nuk jam dakord që të refuzohet. As femra as mashkulli. A beson që qofse ndodh se këtu zakonisht femrat i zgjedhin takimet edhe mashkujt pranojnë ose refuzojnë. Qofse ndodh edhe vjet deri te refuzimi, a është menjëhersia mashkullit që po refuzon apo është gabimi i femrës që nuk e ka vetë vlerësu veten me u drejtu mashkullit të duhur? Po ai logjikon, domethënë ka parë disa gjëra që nuk i pëlqen tek ajo dhe e ndërpret, mendoj unë. Po për më të marrë deri te çaja punë. Po, tani ta ketë atë refuzim, duhet ta ketë një mendim, duhet ta do më thënë do e ketë studiuar një herë femrën, edhe që jep mendimin e tillë apo që e refuzon. Po për më ardh deri te çaja kupton ma pyetjen. Për më ardh deri te çaja situatë, çaja ka studiu femrën. Është gabimi te femra që s'po e studion situatën edhe mashkulli të gabuar po i thot ty po duan ta kem. Se di, nuk e kam një mendim. Do më thonë s'pas ke qenë refuzuar asnjëherë? Jo, unë jo. Okej. Mira? Kur refuzohem? A është në rregull? A është në rregull kur refuzohesh?
është në rregull mira? Me u refuzoni femën për i mashkullit? Jo, në rregull është, nëse për shembull, edhe nëse për shembull nuk ja plotëson kriteret e idealit, nëse çaj person nuk pëlqen ty, mundesh edhe më apru punën që më të refuzuai. Kështu që un jam çaje që shumica ose pakica vë këto. Muzik live, kuptoj. Normal. Ai na lodha. Unë dal edhe çfarë. Qoftë kujton që e tu ofenduat ti gabim, jo, jo, vendon. Jam me kallëzuar realitetin. Jo, ofendon sepse përmes kësaj fjale që po ja thu kësaj, je tu i thon miliona vajzave shqiptare që dalin disko dhe. Problemi i madh jo, se unë dal, unë dyn kit bota, kit bota, jo. Dikun, qoftë vjet deri te, qoftë vjet deri te refuzimi i femrës nga mashkulli, është foj vajzës që ka bu për zgjedhje në dur. Valon, në përgjithësi, biologjia si e fletë e kallëzon, natyrën e femërore edhe energjinë mashkullore dallon, sepse në fakt, nuk shkon qeliza vezë të spermatozoidi, po spermatozoidi shkon të qeliza vezë. Fillimisht do të me pas iniciativë prej moshkullit, që një femën me u interesu për atë moshkull, sepse femëna për natyrës vetë, nuk është ajo që dele lype kërkon moshkull, po normalisht asaj duhen mi ardhë ofertat. Kështu shkon biologjia, edukata, etika, çka di unë se çka. Tash, nëse femna i gjuhet një moshkullit i cili nuk ka kallëzu interesin për to, ndoshta është e natyrshme me u refuzu. Po në përgjithsi, iniciativa merret prej anës moshkullit se ashtu shkon. Që kjo ashtu është, nëse ndodhë dhe të kjo është, sepse femra ka bo kërkes të një vend ku s'ka pas ofert. Që aty është faje. Që kjo është, dhe më thanë unë me nëjë... Femra duj me këqy i hera, kini ofert për i mashkullit, me kuptu direktu se indirektu se qëfar do forme, për me dashtë mi thonë okej, për që të e 3-4 ofert... Gjithë mund, kur iniciativën e marrin gratë, edhe ata bajnë iniciativ, zakonisht ajo përfundon me një raport toksik, sepse mashkujt e marrin që atë femën si të gatshme. Burri në natyrën e vetë është gjuatar. Ai del në gjuhë e tij me gjujt edhe me vra shpendin, me vra çka diun lepurin, me prun shtëpi, me ushqy familjen e vet. Në momentin që ti nuk je gjah për mashkullin, nuk je interesant. Femnat janë ata të cilat duan me u gjujt ose mashkuj duan me gjujt një femën me nxon, me përfitu se femna është një farë lloji trofeje, prestigji për një mashkull kanë e kinë kra. Po, pra, jo vetëm sot, po natyra njerëzore me mija vite, e ka pas ata që mashkulli që shta është gjetar. Edhe atëherë kur kanë jetu në kohën e shpellave, mashkulli ka shku ka gjujte, ka siguru ushqimin, ka vraj tigra, i luana, një lopë atëherë s'ka pas, vishë nej kafsh lepër që tha dishka, edhe ka pru ushqimin, për me ushqy familjen. Ka pas gjyetar që gjithë ditën u dal, s'ka zonë kur gjo, u këthy, ka thonë gruja, ku le preja magarë, ja shak i zonë, e thotë jo valla, gruja e bënë apet pas ke mongë e konzerva, gasëm, shë me bërë. Dhe rasti i adhurimit, i bjen që këj ka thonë lepurit rreqë atë se po du me të vraj, lepurit s'ka nejtë, edhe këj thotë jo s'po du me të vratash. A përdim, që kjo është? Jena mësu me lepu i kësit dratët që në të leshë, që a i thojnë? Por në? Rafjala të lepër e kjo, po më do këtë shumë lepurushe kjo e vojzari. Ti folë e bërë. Jo, vështetë të bërë, vështetë të bërë. Edhe, mirë pa të fidoni, a i një ka do një mund gjofë, ma shqit me zveti, a me qika të bërë, me sukapi me zveti, me spëllaj. Shumë po mja baklovë si, e kja është të thonë Valen që nuk jem të doshtë në qikë, shumë të më lukë, ma është shumë, edhe me konë, edhe një më open minded. Po. Po, a më e kohë një kofi e bekë ja Valen? Kuptoj, dhe. Në Evropë, në Evropë, ketë, kanë që shumë bukër, po nuk mund është me fajsu, sepse nuk është në limitet tuja. Ti mund është me kërku diqka prej një femne, në momentin kur ke kriju një raport. Po, pas raport, nuk e di si e të kërku për gjithësi. Po, në t'ikon të raport e ku nuk këtë qajon. E, atër mirë, mjafton t'i neve me në thonë që kjo vajza nuk i përshtatet kërkesave të mija. Jo me në thonë e jo del në diskotekë se në momentin që ti i thu një femne, ti del në diskotekë, nuk i bo as një ofendim për ta. Për kundra, zi ka shumë, ajo që del në diskotekë është e tonë bote që jo në diskotekë.
Abedin, ti mundesh nesër me pas punë me një vajzë e cila s'ka dalë në diskotek kur, por na nuk e dim. Abedin, nuk e dim, unë nuk mendoj që të gjitha të vërtetat mundesh mi pa me sy. Antigon, ky atu i tregu, adhërimi atu i tregu limitet e veta. Dhe më thonë, në kuadrët limitet e veta nuk hinë mira. Okej. Zdojnë qikë që delë, por mos e shfrytëzo qatë jashtë limitet e tuja shka është, me e servu si një ofendim ndaj saj, se nuk e ofendon kërkon. Nuk e po ta në atë lojmë njëre thjesht musëm për shtotë. Që pidhimet mira, mos me hargjushëm diskoteka. Une po vrej një mua bet. Po ma vëkota, me falimderit që... Mashtja! Dhe gjo, Fidan, tendencat e para prej përvojës tonë me këtë emision, tendencat e para jënë që gjithmonë ata që kanë qenë të partë, me nisë me u bo shokë, edhe me sulmu trit. Javën tjetër ti kimu bo me këta me sulmu dikon tjetër, kështu dherë sa të kryon. Pytje për Fidonin. Po. Për qi kam re Fidoni, qërë qi ka denotë Fidoni. A te për qi e mas e shkova. Kjo është pytja. Shkova Allah, Fidoni. Fidoni e pas të kap me adhurimin, nuk bëj ke laf me qika. Adhurimet ju gjuke. Ta shkopët me neve për mas nuk bën laf me qika. Cile ishte pytja? Pytja që kjo është? Cila? Që kjo është? Pse me moshkuj, s'po këthejet ka femrat. Ola jam i dashtë, rëmë përbori qa po shok. Që kjerit njëtin mentalitet? Jo, nuk e kjo. Ti reshu plak kur kjo foli. Jo, unë e përkroj këto e ty e ty e ty. Për qka, po te ake orë me përkroj këto ami përkroj vajza. Po jo, unë e rej edhe për ty të tjerëve të një dhe për i cma i homet me Leonë me të tjerë. Tento me qenë vetë vetja, tento me dhonë mënimet tuja. O mënimi jam është valën. Nuk imi orë tu më bërë shokë e shoqë. Kjo orë për neve, orë për femna, që kjo ke pytja? Për femna. Po atër kjo me adhurimin me neve, nësë për kuptej. Jo, pëse me mu nuk ka kapë të do. Haaa. Me thash kur gjënë. Drilonit pi për shtatet, tha pëse me mu su kapë. Edhe po unë e thon për shkak Drilonit, tu me po debate me Drilonin. Bravo. Po morët me shpreh përcimin për sikon. Bravo. Që kua tendenca. Driloni po thot Fidoni si groj po mdoket ta kem më mirën. Po thot ta sigroj edhe unë me sa i den. Në atë momentin si mira e shpreh përcimin për Fidonin. Atërone absolutisht asë nësë të përqimë. Dhe më thoni, la shok të i harrove, asë i ki shok të. O banon, kjo është diçka së pëndo këtë e mirë. Ani pëse ka shprej një vojzë, edhe ju dhëtë me përvu. Tashtë jo, tashtë lesa, jo ka shprej edhe u kri puna. Jo, nësë të përqenë për mirën. Po mirë, qërëm, ti nuk tash për tash për momentin nuk përqenë. Po mbas një ove. Po mirë, s'po të agrikon një vajzë. Apo me s'ka kry ta një folë. Po mbas një ove thot diçka që ty të prekë. Mbas një ove ta ka... Jo, më në s'prekë nga për mirës, asë më përqenë mirën. Po mirë, vëllo se... E ditë farës më përqenë mua të mishkujt, ju gjykoni. Pa e njofër vajzën fare, se ka da në një emision tjetër, nuk duhet e gjukoni, është jetë e saj private, bëndë qëfar të doja jo. O djem, dhe e sa folë që t'ju qika t'ju ngoj shingoni, se s'pileni me thonë më nimi. Se qëfar bëna jo, në jetën private është jetë e saj, në momentin që ajo vendosë diçka me ty, është it's okay, do më thënë, vendosë ajo qëfar do bëj pasëm lidhje me ty, ti nuk e as kushit a gjukosh atë. Dhe shohë shumë para gjukime, si në aty, si në djali para. Po ti mos më të thua. Kjo është gabim në gjuhën shqipe, tu nuk ti nuk je askush në punë. Ti je askush, ose ti nuk je mirë. Nuk je askush në momentin që ju s'keni diçka bash. E kupton? Ti duhet ta njohësh, nuk duhet ta gjykosh. Nuk je askush, është dy herë po thu. Nuk je askush, bie më thon ti je dikush. Duhesh më thon je askush. Si askush, nuk e di si thua. Je askush. Për më i thon, duhesh më thon. Gabim, je askush. Ka se gabim. Kjo po asjetë të do të nësion për mirën kjo. Kjo për mirën, për kjo për dojnë me mirën. E mërë mirën, amë ditë me mirën. A ti do një... Për kanon. Kanon i do shru, dy djenë bashkë, asë tu e ditë këtë sana që... A bo më nalon... Valon, nalion vështë neve dyve këtu të rrimë solë se... Për me ditë më ka të zutë të fitanë, për kanë një orë. A, këtu është lufta ta shqërët, një është të cilët nuk e shojnë depërtimin... Për kanë një orë, cëllën pa më se si në orëna për mirën, për kanë një orë... Për një orë me një orë me njëftu, të dyjot, nuk ka problem. Edhe në e në orë me njëftu, për ju për
O Fidan është? Po është e drejta saj me kon vendos saj me dol. Mo një të gjithë reglat e vetës. Dhe ka 2 afro me vendos për ty. Ja, po tuqa është, se ti s'po të unë e di që femra të vjetë. Po e ka fan, ma fështu të shkallu një prej. Ti po të në posa dhe e dhe volë. Po që ka të keqë, ka më laj, e marë për më një putë. A mo më smenë që të bëm burë, ma shënë veç pëse jetë e zëllat për tatëm. Së që e bosh ma burë. Se ka qënë të rëherë? Është që o ka vjenë, këse nuk është qaj tipi fem, ma pëshqipë. Dash, po, po, grupë me mejtë edhe si ty smart. Bravo, bravo. Bravo. Se ti që ti e një orë qëtë. Êshtë e smurë që ka? Êshtë e smurë? Që tri herë, e sa ju lutem, doshin. Doshin po duhet me bu. Problemet. Ju ka rënë ja. Ti çfarë më bu për ty aja? Sa ke? Jo, refuzim ti. Unë po i bëni djalë po. Unë marr hopin e para, sigurisht me këtë personin. Po, po vish këtu çun komson kurse shoq. Okej. Publiki dashur, më duhet. Po nuk i burni ata. Publiki dashur. Po nuk i burni. Publiki dashur, më duhet me shti në loj kartonat. Ta keni qartë pi tash, ta jep kartonin e verdh, je para për shtimi, merë dy kartonat verdh, nuk vje më kur një më qenë. Nëse dojmë e bo debate, duhem me ndëgju. Asë mu nuk jini të më ndëgju. A më falë, a bënë veç një minutë su për një u qova në komë së është një femën. Unë e komë respekt për një femën, lo. Ma dhonë në respekt, po jo me boj e lodër, mu që më kom e mullë poshte me ushtri e me atë e në filmë avno. Kom respekt për një femës e kom linë për një femës. Po okej, unë kom respekt për që a femës që më kalin, da e mu ju për se cëllën në rrugë atë që më zatit nuk më lodër. Nuk jena në rrugë, po jemi me një vend që është... A janë në tokë shkel, normal. Këm duket pas ka me shku me marrë një të njume në gjellat. Ma një të njume e marrë se që se. Gjanisa se merë me këtë mentalitet që. Allo e merë, a gjanisa dhe fema të mira gjithë të mori. Po shijet. Qa janë njume është me keqe. Më ju që është lodër? Ka? Më ju që është lodër? Ja, më që më shtri që atët një fema me bonë në gjithë rast më dëkë që e lodër tje. Ju ka kalë ti, o përësat ma. Pitanë që unë kom për respekt, apo e për të këtimin që me përëvullat, apo që unë kom a ju. Mirë, të shpërë që unë moshë, ullë i që që anë me që unë kom, edhe? Sko di shka, shumë të kështë. A më në qona kur du vetë, ju kur dënë dikush? O, qona rrinë koma, për dëmët nejë koma. Qashtë, që kretë bashkë. Oke, da imë që... Pak ljarëgë. Jo është e mira. Që dhe majnë? Që e tri kritë, Bani vëdë, bani vëdë. A o që më në koma? Respekt. Që fa sërë? Jo një mi shkurt, më tremë, s'po bëjqa për ty. Jena ty diskutu tash kush qohet, kush shtrit, kuj si qohet, kuj qohet. O është me dëshirë, njerëzve. Serëzesh, nuk kemi nevoj me kesh, as me voko gjohë. Ngoni, du mingu dashi një herë në kretë këtë sanë, shka pido këtë këtë debatë? Në përmledhe jam? Jo përmledhe, po që kjo lufta, ma shive me zveti, tu i pas femnat këtu. Po, unë mendoj që pak është edhe mund ngesa, po pëtëm, se nashtet me pas edhe vojza ma shumë për me pas pëlqem. Tani pak është shumë edhe mira, normal, nuk dhëtë me ofendu, së më përmarë pak për të modhe nëse ofenden me atë fjallën si një burra. Tani këta po mundon gjithmonë me sulmu, pse? Po, jo, po, jo, me që gjeste, jo. Unë e ta bona një pytje që... Me që të gjeste, të shpot, as të gruja jo, dhe që ka më tonë. A banë dhe që të foli, ta e rive një madhe. Okej, okej. Këta e ka marë për ofendim, që kështë si janë burra, dërma se burri smotot, as me bukuri, as me pomi, as me gjatësi, as me kështë s'ka të baja e burri. Ma qësë ju kujtojtë, kjo ka thonë, me pru burra se këta e ndjen. Po burra, kjo ka kalzuar. Mi gjetë se burri është i marrë, e di që, mos jam gabim. Ja, jo, jo, tjetër san është ai. Gabim. Ai është, ai është bashkëshorti. Po bashkëshort, ne është bashkëshorti është. Po burri s'po di çfarë, kush është ai burra, mosteçi dhe gota kështu ai marr. Ka sfigumër kjo, ka sfigu çish mosteçi, ka thoni gomë, gjoni më thon nëse nëse për shembull, dëgjoj. Ti kandidat, dëgjoj. Mendimi, mendimi jam. Mendimi jam për shembull kjo është me moshë dhe e re, apo kupton? Kjo ka atë moshën që dhëtë me posë një pëlqim dhe një moshën vetëm pomje. Nuk e interesën për atë moshën, a më më kom punëtër, a... Ka thonë mërë mira, du të gotë, gjonë! Po së më me kjo e dha mendimin për të... Edhe familjor! Kjo e dha mendimin... Po mirë, ta është i nga me thonë, nëse shumë i vandomin për shemë, po mirë, kjo e dha mendimin për... Pashtë pak ma i shkurt, së ka burë. Si pëlqen kësaj? E po mi po s'mi ban, si kjo burr. Përshijet e kësaj, kjo ka po thonë e duhet gotë, gjonë, familjor. Dikush tjetë e do të madhë, bartë, kuqë, dikush e do të zi, dikush... Po po s'mi thonë ti, një njëri që ka arrit, pa mërë pasu së është i gjotë, ti si e burrë, që a problemi? Që ato më po e thamë e ka shumë gabim, e këta janë prikë, se janë shumë njerëzë, janë shumë njerëzë në bukë, q
që nuk janë gjatë, po kanë arrit, kanë shumë sukses të mëdha. Po ma mërmene që kishë këtu t'i gëmë. Ja. Po ma mërmene që kimë ropi shumë shumë. Ja, ja, ja. A ki grube, a ki fmi. Jo. O, jo. Kjer jetë private ti t'ka kujna. Nuk më intereson një nga me. Mirat, lutem. Ky është këtu për më të analizu ty, e jo ti ato. Pa dhënë këtu më analizu. Lutem. Pa dhënë këtu më analizu. Lutem. Shmumet. Nuk mumesh, sepse nuk është kandidat. Nuk mumesh, këtu ne i analizojmë kandidat, jo për nëjësant, po për me animu vojzave, tu i analizu dhe me animu pak qysh, ose gjoja, e kundër ta. Gjoja tjetër, qysh nuk më ofendon mu fjalla e kërkojna më bot, nëse unë nuk e gjej vetin atë fjallë. Munden ju me më thonë mu sot qka të dëni. Por, nëse une nuk e gjej vetën atë fjallë që e keni thamë për mu, une nuk ofendona. Kështu që djemët nuk kanë pse mu ofendu nëse ndjen burra. E vërtet. Po mirë, e shumë... Po fajtuon edhe djemët. Dhe më dhënë pas këtë gabu, a? Vendum. Lutem mira mos na e sqaro se na dim vetë me kuptu. Pa, po thot ti muni me kuptu ju fema. Unë pe kuptoj shtash. Pikrisht rosh në përgjigjen tone që është përgjigje sakt. Kaç. Bravo. 3 poena. Përgjigje sakt 3 poena. Pajtona me këtë fjalën tonë edhe kryet muhabet. Kush janë ato dy? Po vetëm burra. Ju dy. Për çfarë arsye? Ju dy po jepni zërë si miza po ngoni mas mjoltës. E te është vetëm si famë. Kto? Është vetëm si famë të mirë. Është reality show. Nuk është show reality. Është reality show. Pik. E ti s'mon me dorë me gjithë këto më bëmë kështu po di sa. Marketing. Jam të shty marketingun sepse gjatë marketingun mas ne më më himi rrej në ikon. Më kthyn pauzë. Nuk doj me bo marketing njëherë, doj me vazhdu me i pyetje tjetër. Vajza, mas pari sa ide, sa i njëve që ta katër djam. Opcionet e tuja për takime, nuk po thëmë me zgjedh takime, opcionet e tuja për një ide në katër. Nuk duat të japë, se duat të njof njëherë. Jo, ta shpë të kuptoj. Okej, që një, hishme se, pi 2 dhe në 5 shko. Qofë se kishë më ardhë kë. Përdoj me ditë në bost dhe e tash ka ingove, cili djallë mu më të më konë si opcioni fundit për ty edhe cili si opcioni parë për ty. Parë, oke. Okay. Sa e vështirë që është. Shumë e vështirë e di. Edhe mu më mështi mi zgjellë, djamë nuk di mi zgjellë veç. Ti e i pari për mua, që do të zgjellë. Driloni? Po. Ma e që. Oke. Sepse a i më pëlqyrën fletë pak edhe sakt. Pak edhe sakt. Po. Kjo po lypet. Ashtë të mëndu vazhën, e mira e shef burë, vetëm pom, je fizike që shdoket. Nuk e shef mira një person. Se që shosht kjo është gabimi të jeve, që shojnë vish pomin fizike, jo dhe pomin kimike. E rida me vjetë, dhe më thonë, edhe mosha ka të bajnë. I fundit? Mu më është 2-3, 4? Po e lej njëherë me atë dhe pasaj do... Okej, të fundit. Të fundit. Ha, që... Po s'duhet me ofendu, se... Jo, nuk është. A, kjo do më thonë që dhe e tërë s'ka t'bim. Ajo, me pas qenë dikush kandidat me trunin të amë, kisha thonë, mas jam i katërti, duna me bo dishka ma shumë për vajzat. Janë i mënë t'ja ti, me unë gjallë. Të thamë, janë dy. E kuptova. S'ka nevoje. Hade, kush kishte me qenë i pari dhe kush i katërti? I pari edhe i fundit. I pari edhe i fundit. Po. Okej. Okay. Se? Po se s'ka realitet se dhe më thonë, ketë po lidhen bo situatës zonat, nuk po lidhen, hajt përshkak se kam një pëllqe me po të qatë njëtër. Ketë po lidhen bo situatës. Po ty atë mërvesh analiza jo, dhe që unë e kum një personin, qysh e kum një. Po jo në regu, bravo. Unë e s'moj me vlog me okay, nuk jam të folë për të parin, po foli për të fundit. Po lejë e mërë mua bedis, për të fundit po foli. Ja, unë shpjegu, nuk je burë, nuk je preferencat i mija dhe kryet, mo. Po përshka për që mëllë i fundi, adhërini? Për që në arsë të adhërini? Stop! Qe qikaq? O koptum? Po dhije dhe tash, ju tash, në një gishtin kry me në qka është puna, s'mujnë më konë vështu dyja dhe në tardën kanë marrë dhe të tja, qëfse i një dali 4-ti, apo i 2-ti, 3-ti, atërë dëshka, qëfse do një më përmirësu. Kjo është ajo. Mësu mashtroj pidoshit, që doshit është... Unë e prapë për në dhe si vjetë, për shof
aleancat e djemve, po shof skenare të përsëritura. Mendoj që koha ecën përpara, njerëzit ndryshojnë, ata që nuk ndryshojnë, ata i ka shkel koha dhe historia dhe gjithçka, po ndryshojmë na që jemi tashmë në moshë shtyme, e lemo këta trit, mu më vjen keq nëse me idejat e vjetra hin në një sezon 3. Doshta me thonë dashë, po të shoh prapë se ti prapë je shumë mashkullore në këto analiza tuja, ju mojnë krahin shumë djemve, ende s'ke arrit, s'po ku ti si analist, pse, që me i trajtu femnat barabarta me moshkull. A di pse? Por no. Se ma shumë shes rrobat moshkullve. Moda City, se gjithmonë, për kujdeset Moda City për veshën e djemve këtu, sepse kanë opcione ma shumë për djemë, edhe për kujdeset për gjithë ju që jeni të interesun me pas robat bukrat mija, prej patikave e derin, ka poshë dhe më thonë komplet. Bojnë shqitjen me shumic, për ju që dërin me qelë butika, me pakic, në dy butika që i kanë Freizajnë, Mentoj Center edhe në Fush Kosovë, si dhe muin edhe online për mes webfaqës tyre ku poshë qini këtu në Instagram, e për esitni, kryni pagesen, ja u bin online me post të shpia. Faleminderit Moda City. Ndërsa për dukjen e vajzave, si gjithmonë jemi me salonin e grimireve, herë me njërën e herë me tjetërën, për këtë javë është për kujdes Agonita Hair. Janë në Fush Kosovë, janë shumë salon special edhe për extension, edhe për do punë të tjera të flokëve, grimit e të tjera. E vizitoni Agonita Hair në këtë faqe këtu edhe ishini punë të tjera. Faleminderit shumë Agonita Hair. Nëse do një mu duk mirë edhe në vjet, edhe kur i boni do vjet, edhe nëse do një me qenë të fresta në bukurinë e juj, për mu edhe për shumë VIP tjerë, kujdeset Miliona Estetik, e cila gjendet për ballë postës madhe në Prishtinë. Mundeni mi botë terminin për mes Instagramit, edhe keni me qenë të kënaqun, sepse unë jam gjithmonë e kënaqun. Faleminderit Miliona Estetik. Një rezime e përfund, nuk e kisha zgatë ma shumë, masi është fillimi, po ju të regoj, që për javës tjetër, do të ta plotësojmë numrin komplet duke i shtuar dhe kandidatë të tjerë, por edhe do t'ja nisin emisionet më të shpeshta. Një emision, një takim, një emision, një takim dhe prime në fund i fundit. Kështu që do t'i kthehemi skemës së vjetër programore, do të fillojmë herë kështu. Kjo është vetëm emisioni i dytë. Drilon. Nuk e pyeta që ti po nis me dal numrin këtu kaq herët. Nuk e prita asun. Po, kisha pas qef, me të kalzu drejten, se ti kështu njëtën e përdiqme, në bon me kesh aty shumë, mundosh me knuka pak, mundosh me bo show, me majt atmosferën, hala nuk po e di në bashkë publiku, se këtu po do kësh pak maj qetë, ma frajer, humojnë si të përdorë. Këtë azion të sa ideja si duket. Kisha pas qef, Talentin, po përkazon, jo, sot u ka thënë, sa është tonight hala. Kisha pas qef më qu, masi hala takime s'kemi, më jaknu një kong, edhe ndoshta edhe një vazhdim ta bëni së bashku me sa i den. Atë kongën që mund është këtu më ardhë. Sa ideja, apo të e qështu? Po, sa ide. E di cëla muzikë të pëlqenë ty, po nëse kësha mujtë, nëse dëni me kënu, në mëj me kënu, pe këtu se atje po më do këtë paketirë. Jo, se ti të kënu kjo këtë cemë rëtë të delë interesante, bojmë një fa videoklipi. Se pajtu të edhe sa janë... Qështë të ndjenë vajza, qështë të ndjenë? Qështë regu. Po? A e burë pra, se folë për burrat. Mirë, po burrat të ka kënu për para me qiftelia. Nuk mëjnë me kënu, po nuk mëjnë me kësy, nuk mëjnë me kësyun. Po jo, me kësyun, a jëksem. Ani, këna, jëksem. Po mirë. Që me se bëjmë unë balerin për ty, hajde. Po mirë. Unë i kësha plëtëru dhe i tashë, Allah. Po që?
Unë po thëmë që kënoj, po nëse këtësën kjo. Po që umërët e këtësën, ne se kamë. O Fidan, që ke i gatë shumë ti? Po e koka, po për çka? Po që ashtu po thëmë dhe unë? Po dhe që, mje. Okej. Së po do të me këtësën e tukë mundë, së mundë shumë. Se këtë në apë të nejtë shumë. E një mirë. Skena për dy. Kena. Skena konkurentën. Që skena për pora? Jo, ta shëftojmë skin konkurrentën. O, këmë skin. Në fakt, dhëtë vishë më marrë shti mua. Një që më rejë me knullë, ta ndjenë kjo? Dveta ku e skinë. Unë jam dhe me gjatë. Je ma gjatë, po që jam e bu, zutin nga ka dhonë gjatë si. A që me shti këla? A do t'i eshë për të? A kësha kënë atë kongën mi e bjëndin, po t'i... Jam plëgzej, se... Që do bësh? Ja, ta që ja kënë ma herët. Okej. Harruva. Ua, pëse ke emocione? Unë dhe ti, do e ndam të fundit nga fshat. Unë dhe ti, në ndra në jet, duke... Unë dhe ti, që ndam dhe të fundit nga fshat, duke thënë se sa jemi me fat, sa njëri tjetëri në kemi për kranë është do në... Unë dhe ti... Po mirë vazhdoje. Jo, jo, unë pëlqen kur ti vazhdon edhe unë shoqëroj. Po pëlqen, po unë nuk regjia na bën i gati një muzikë kështu për fund një vallësim me kanë të dy së bashku edhe ma do ta përfundojmë një herë. A di më për ty? Në herë? Në herë. Okej. Okay. Në rast festë. Të mësoj unë çka? Mirë. Ke rast festë tani domethënë. Po. Okej. Okay. Po dridhet. Po dridhet nëse kum hongë shoqëra shumë. Ah, nuk po dridhesh nga unë. Nga baklova mu. Ma gjitha më hash mua ati. Jete më duke si baklova, që të vëtë. Ade. Ja nisi. Ku kapet femra? Nuk di ku kapet femra. Ku kape mu? Si kape shtu? Ajde, ajde. Ku kapet femra? Ti fosë në rohëm në kasë që të ndyllin e misionin. Po bëjmë prova, jenë alon kjo sport, vazimit. Ha mërëm kap këtu. Ta përbojnë a vetë me kish. Ore këtu, ore kap. Kështu me kap. Ha pra, kërcen. Ma shumë kina kish se që kina kësy. Hajde, hajde, se përbë shaka. Se një mirë, ta. Hap, më kap këtu të beli. Po? Dorën këtu. Po ku e kje beli? Që shko ki belin? Mbal. Pas ka belin me dis. Bravo! Gosh i tira telefonu. Ka kaj mas një ovë, në se të. Se më duhet... Ate në këta tinguit muzikës, ka që themi për sonte në apitni edhe në emisionet e tja të ashme. Mos harroni! Votoni, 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 Adoni Fidonin të jetë pjesë e It's My Love. Natën e mirë.